Faleminderit, kryetar! E para, po lindna me njoftimet që besoj që secilit i kanë ardhur në raport me ndërprerjet e energjisë elektrike dhe thirrjes për kursimin e energjisë elektrike. Duke parë që gjatë kësaj periudhe të fushatës zgjedhore ka ndërprerje të energjisë anekënd vendit, konsideroj që prej KQZ-së nevojitet një komunikim i drejtë me ministrinë, por edhe me institucionet edhe organet të tjera, në këtë rast edhe me KEDS-in, edhe me KESCO-n, edhe KOSTT-in, kushdo që është i nevojshëm për të harmonizuar edhe për të pa se ku mund të kemi sfida për ditën e zgjedhjeve. Pra, po flasim për procesin e numërimit që bëhet pas orës 19, por edhe që ka të bëjë me funksionalitetin edhe të kamerave në çdo vendvotim, por edhe me kapacitetet ekzistuese të qendrave të votimit, shkollave në këtë rast, me gjenerator, në qoftë se janë të pajisur me tillë. Konsideroj që nevojitet një planifikim i detajuar i sekretariatit në raport me secilën qendër të votimit, por edhe në anën tjetër të shpalosim edhe sfidat tona që mund t'i kemi me qendrat komunale të numërimit, me secilën qendër komunale të numërimit, sepse i gjithë procesi i numërimit tashmë është i mbarur prej teknologjisë, pra nuk janë gjëra që bëhen manualisht, po bëhen përmes kompjuterëve dhe përmes serverëve dhe softverëve që janë të pajisur këta kompjuterë. Prandaj konsideroj që është më se e domosdoshme një komunikim zyrtar, por edhe konsultativ, kështu prej juve, kryetar, me këto institucionet që me pas një orientim se çka dhe qysh ka me vepru ditëve në vijim, e veçanërisht për ditën e zgjedhjeve. Edhe pse ne tashmë i kemi do komisione komunale të zgjedhjeve, disa dhoma operative të cilat kanë me bo një komunikim, po mendoj që duhemi me ditë qartë se çka po na pret përpara në ditën e zgjedhjeve dhe pas ditës së zgjedhjeve. Më është çështje që do të vjen fund viti edhe ngarkesat do të jenë të mëdha. Ne me Besnikun e kemi biseduar edhe çështjet edhe të komunikimeve, se ky ka qenë komunikim të vazhdueshëm edhe me KEDS-in me i pa. Janë dy regjione në Kosovë që kanë problem me infrastrukturë, me rrjet, transmision. Është rrjeti, është Gjilani dhe është Malisheva. Po, ndëgjoni tash, a bën mos më përzi se unë jam të folë. Edhe e di ku janë. Gjithkund mundet me qenë, po këto dy regjione janë regjione të cilat kanë pas shumë probleme. Dhe normalisht që KEDS-in komunikimi kanë treguar kryeshefet. Unë them kryeshef, drejtar, a keni ndërmarrë diçka që në ato pozicione me pas pjesën alternative, se energji mundet më pas sa duesh, e kur te i kalohet atje të bjen, rrjeti s'punon, del jashtë funksionit. A keni ndërmarrë në këto dy regjione më pas që qendrat e votimit më pas burim alternativ të energjisë? Një dhe ditë kemi pas një takim me KEDS-in, e kemi pas një takim në këtë sallë. Edhe ajo që i ka interesu KEDS-it është, ka qenë çështja e gjeneratorëve që janë në dispozicion në qendrat e votimit. Edhe na këto dhëna e kemi marrë për krejt komisioneve komunale zgjedhore, edhe ka prej qendrave të votimit që nuk kanë fare gjenerator, ka edhe qendra të votimit që kanë gjenerator, po që gjeneratori është i lidhur vetëm për ngrohje, po jo për ndriçim. Në tu bazu në zgjedhjet e kalume, KEDS-i në këto zonat që kanë qenë më problematike i ka ofru vetë lampat në vend votime. Po kësaj here ata kanë dashur me pa gjendjen e gjeneratorëve në mënyrë që përmes ekipeve tyne në terren me aktivizu gjeneratorët. Po është problem që është e vërtetë që zona më e rrezikuar është komuna e Malishevës, është për shkak të transmisionit. Transmisioni nuk është çështje kompetencë e KEDS-it, po është kompetencë e KOSTT-it që nuk ka arrit ende me e finalizu projektin për transmision. Kështu që zona e Malishevës është e vërtetë që është zona më e ndjeshme në këtë territorin e Republikës së Kosovës. KEDS-i ka ato informata, i ka informatat edhe për numrin e gjeneratorëve që janë në dispozicion në qendrat e votimit, edhe informatat sa prej atyre gjeneratorëve janë të disponueshëm për ndriçim në qendrat e votimit. Kështu që ditëve në vijim, këto dy ditë sa kanë mbetur, ne kemi me komuniku me ta, edhe kemi me pa mundësinë cilat janë opsionet e tyne pas marrjes së informatave nga ana jonë lidhur me gjeneratorët në qendrat e votimit që përdoren më 22 dhjetor 2025.